Greqia ka rinisur avazin e vjetër duke tentuar të dërgojë mesazhe në Tiranë se integrimi i UNB është në dorë të tyre. Ministri i jashtëm i Greqisë, Yorgos Gjerapetris, gjatë fjalës së tij në Tryezën për zhvillimet ekonomike dhe gjeopolitike në Athinë, ka deklaruar se Bashkimi Evropian duhet të rishikojë vizionin e tij për zgjerimin e BE-s. Ai doli te Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, duke nxjerrë si pretekst korrupsionin. Sipas tij, mbetet shqetësim sundimi i ligjit. Shpresat e vendeve të Ballkanit për antarësim në BE varen nga tre kushte: legjislacioni i BE-s, ligji dhe traktatet ndërkombëtare, si dhe demokracia dhe shteti së drejtës. Nuk mund të ketë tolerim për këtë çështje. Greqia mbetet shpresa e vendeve të Ballkanit perëndimor për të hyrë në BE. Megjithse Shqipëria po përballet me kritika për korrupsionin, tha ministri grek, por lepuri flet diku tjetër, te Fredi Beleri, gjë që e pranoi më pas ministri grek. Ai kërkoi nga autoritetet shqiptare që ta lënë të betohet si eurodeputet. Ka shqetësime serioze lidhur me parimet e zbatimit të sundimit të ligjit. Është thelbësore për ne europianët të ruajmë diversitetin dhe të mbrojmë të gjitha minoritetet. Rruga është atje, por ne kemi nevojë për prova të qarta të respektit të plot, tha ai. Matej ai foli edhe për censin e popullsisë, duke treguar se tani Greqia e ka bërë rrugë ndërhyrje në punët e brendshme, duke qenë se numri grekëve në Shqipëri doli më pak se sa priste Athina, duket se kanë nisur sulmet.